teksa njerëzit po shkurtojnë gjithnjë më tepër orarin e gjumit, vjet në parëndësi e tij për shëndetin dhe lumturinë. Në kulturën e sotme, humbja e gjumit është një problem madhor. Në vitin 1942, njerëzit flinin mesatërisht 8 orë gjatë natës. Tani njerëzit flenë 6.8 orë, ndërsa koha ideale të fleturit do të ishte 9 orë. Me mungesën e gjumit vijnë dhe rreziqet e mëposhme që mund t'ju ndikojnë tepër negativisht në shëndet. Irritimi, sipas shkencëtarëve izraelit, ankesat, irritimi dhe luhatja e morit janë simptomat më të zakonshme të një nate pa gjumë. Dhimbja e kokës, shkencëtarët nuk e dinë akoma me saktësi përse mungesa e gjumit sjell dhimbje koke, por është një lidhje që doktorët e kanë hasur për më shumë se një shekull. Migrena mund të nxitet prej netëve pa gjumë, ku 36 deri në 58% e njerëzve që rinë zgjuar deri vonë zgjohen me dhimbje koke. Pa aftësia për të mësuar, një studim në një shkollë të mesme zbuloi se një orë gjumi më shumë në mëngjes mund të përmirësonte rezultatet e nxënësve me një përqindje të konsiderueshme. Një studim tjetër gjeti se njerëzit mund ta bëjnë më mirë diçka nëse e provojnë disa herë, por jo nëse nuk kanë fjetur përpara se ta provojnë përsëri. Shtimi në peshë. Njerëzit që kanë mungesë të theksuar të orëve të gjumit, kohë kjo që mund të vi për qëndrimit gjatë zgjuar në mbrëmje, janë edhe më të shëndoshët. Kjo, sepse gjatë qëndrimit zgjuar ata konsumojnë produkte të ndryshme, ndërkohë që nëse do të ishin në gjumë, nuk do të kishin marrë ato kalori. Mungesa e gjumit lidhen me shikimin. Sa më të gjatë qëndroni zgjuar, aq më shumë shikim të dobët do të keni. Për më tepër, mungesa e gjumit mund të bëjë të shihni halucinacione. Sëmundjet e zemrës. Kur kërkuesit e eksperimentuan dhe i mbajtën disa njerëz zgjuar për 88 orë, atyre ju rrit shumë presioni i gjakut. Ata fjetën 4 orë në ditë, patën problemet sëmundjes së zemrës, krahasuar me ata që fletën 8 orë. Ngasësia. Mungesa e gjumit ju bën të merrni më shumë kohë për të reaguar ndaj veprimeve që duhet të bëni. Një studim me atletët zbuloi se ata kishin fletur mjaftueshëm, vraponin më shpejt nga vija e fillimit. Infeksionet. Nëse e privoni veten nga gjumi për disa kohë, kjo përkthehet në një sistem imunitar të paaftë për t'ju mbrojtur ndaj mikroorganizmave që mund t'ju shkaktojnë infeksione. Ndërmarrja e rrezikut ekonomik. Po planifikoni të bëni disa ndryshime në portofolin tuaj, duhet të siguroheni që keni fletur sa duhet. Një natë vetëm pa gjumë mund t'ju çojë drejt vendimarrjes së gabuar. Biprodhimi i urinës. Kur njerëzit janë në gjumë, trupi ngadalëson funksionet e tij dhe prodhon urinë normalisht. Kjo është arsye pse shumica e njerëzve nuk kanë nevojë të shkojnë në tualet gjatë orëve të gjumit. Me ata që nuk flenë, ndodhet e kundërta. Shpërqendrimi. Keni të lashe me kushtimin e vëmendjes ndaj një libri apo një mësimi? Mungesa e vëmendjes ka shumë lidhje me mungesën e gjumit. Nëse po kërkoni të jeni vigjilent, atëherë gjumi është zgjidhja e duhur. Vaksinat bëhen më pak të dobishme. Funksionimi i vaksinave, nëse keni mungesë gjumi, nuk është ai që pritet. Një studim zbuloi se gjumi konsiderohet si faktori më i rëndësishëm që ndikon në suksesin e një vaksine. Vështirësimi i të folurës. Mjaftuan 36 orë pa gjumë që pjesëmarrësit e një plumëntimi të flisnin ngadalë në mënyrë monotone dhe plot klishe. Vështirësitë në të shprehur janë tepër të përhapura ndaj mungesës së gjumit. Gripi. Nëse po pyesin veten pse jeni gjithkohës të sëmur, gjumi i pakët mund të jetë përgjigja. Në një grup prej 153 njerëzish, ata që flinin më pak se 7 orë, kishin 3 herë më shumë gjasa të prekeshin nga gripi. Problemet e tretjes. Një në 250 amerikan vuan nga problemet e tretjes për shkak të mungesës së gjumit. Aksidentet automobilistike. Të ngasësh makinën për gjumësh shpesh krahasohet me ngjarjet në gjendje të dehur. Asnjëra për tyre nuk duhet bërë. Njerëzit që duhet të qëndrojnë gjatë zgjuar kanë më shumë gjasa të pasojnë aksidente rrugore. Dhimbja. Si ajo kronike dhe dhimbja e papritur shkakton pagjumësi, pasi mund të ndodhë që të zgjojnë njerëzit në mes të natës. Por edhe anasjellta është e vërtetë. Njerëzit që flen pak janë tepër të ndjeshëm ndaj dhimbjes. Problemet me kujdesen. Ndërprerja e gjumit të moshuarit mund të çojë në ndryshime strukturale në truk, të cilat mund të lidhen me kujdesen afatgjatë që mund të sjellin harresë të përgjithshme. Palumturia.
Në një studim të udhëhequr nga psikologu fitues I çmimit Nobel, Daniel Kahneman, një grup prej 909 punëtorësh shprehën gjendjen e tyre shpirtërore çdo ditë. Përveç ndryshimit në të ardhurat, femrat që flinin më pak ishin shumë më të palumtura krahasuar me ato që flinin më shumë. Vdekja. Shumë probleme shëndetësore lidhen me mungesën e gjumit, por më I madhi prej tyre është fakti se njerëzit që nuk flenë vazhdimisht 7 deri në 8 orë gjumë kanë më shumë gjasa të vdesin gjatë një periudhe kohe të caktuar. Mungesa e gjumit mund të përshpejtojë vdekjen. Por si mund të bëjmë një gjumë të rehatshëm? Pak prej nesh e dim se salsia dhe cilësia e gjumit janë dy gjëra të ndryshme, të cilat nuk kanë të bëjnë me njëra tjetrën. Kështu nëse flejmë vetëm pak orë, por bëjmë një gjumë të rehatshëm, është shumë më mirë se të flejmë shumë dhe jo rehat. Një ekip studiuesish nga Universiteti I Harvardit ka verifikuar se sa I rëndësishëm është gjumi dhe cilësia e tij. Kjo sipas studiuesve varet nga gjendja emotive dhe psikike e njerëzit para se të binte të flinte. Të prisësh ardhjen e gjumit duke lexuar një libër apo një revistë është gjithnjë një teknikë shumë e mirë për të larguar mendjen nga momentet e pakëndshme të përjetuara gjatë ditës. Në këtë mënyrë do ta lodhim trurin ton përmes leximit. Ai do të kërkoj pushim dhe gjumi do të jetë më I shëndetshëm. Mirë po problemet nga gjumi duhen parë në dy aspekte, gjumi I tepërt dhe pagjumësia. Tek njerëzit të cilët vuajnë me shqetësime nga gjumi I tepërt, vështirësitë qëndrojnë në vendosjen e një ekuilibri të duhur mendor dhe mundësisë për të shkuar pas këtij problemi dhe kurimit të tij janë më të pakta. Vetë këta njerëz nuk e shohin sasinë e madhe të gjumit si një problem, edhe pse I vuajnë pasojat e tij. Ndërkaq, ata të cilët vuajnë nga pagjumësia mundojnë që ta shpërshtatin këtë problem të jetës së tyre dhe jo ta kurojnë, duke u bërë në këtë mënyrë prej e pagjumësisë kronike. Është shumë e rëndësishme të kujdeseni për gjumin tuaj dhe të mos lejoni as I faktor të jashtëm të ndërpresë fazat e gjumit. Një faktor I jashtëm duhet të jetë nxjerrja e telefonit, zhurmat bezdisëse, zëri I televizorit e të tjerë. Të gjitha këto bëni mirë të evitoni, nëse doni që nga prishja e gjumit mos ju vinë më pas aktiviteti I ulët I ditës dhe sëmundjet e ndryshme. Për një gjumë të rehatshëm, përzgjidhni dhomën e duhur. Të jetë sa më larg zhurmave të jashtme të rrugës. Përgjithsisht për këtë arsye përzgjidhen dhomat e brendshme të shtëpisë, me dritare e xhama të cilat janë të trasha dhe nuk lejojnë zhurmat të ftohtin apo të ngrohtin të depërtojnë brenda në dhomë. Shumë I rëndësishëm në këtë pikë është dhe dysheku, por edhe krevati dhe mënyra se si ju e vendosni dhe e poziciononi atë brenda në dhomë. Jo për të gjithë I njëjti pozicion është I favorshëm. Studimet e ndryshme kanë treguar se nëse drejtimi I kokës tuaj është nga veriu, atëherë bëni gjumë më të gjatë. Zgjoheni më ngadalë dhe është I pozicioni përshtatshëm për ata të cilët vuajnë nga tensioni I ulët. Kurse nëse e vendosni kokën nga jugu, atëherë bëni një gjumë I cili ju karikon me më shumë energji, por ju bën të zgjoheni më shpejt. Nuk ekziston një temperaturë e duhur për të gjithë, pasi çdo individ është I ndryshëm. Megjithatë bëni mirë se dhoma e ngrënjes dhe banja duhet të kenë pak a shumë të njëjtën temperaturë, e cila të favorizojë dhe tretjen e ushqimit, pra të jetë një temperaturë mesatare.